Është shumë okay. Ja tregojmë te kamera një kod si duket. Bravo. Çka je? Kamera. Në pamje nuk është gjë. Sepse gjithmonë aparenca ju gënjen. Më besoni? Shumë e bukur është kjo. Por është shumë e shishme. Edhe këtë gjë do ta thon banorët, edhe shpresoj ta thotë Arbana, shpresoj. Shpresojmë. Nuk ka dalë se janë në foto Arbana. Nuk të ojtë që janë në foto. Po, po që shihe besoj se ka se janë në foto. Po, jeni një shabe ju. Ok. Besoj se gabimi ka qenë tek, tek kremi, tek përzierja kremi. Por mos parajgjiko. Mos parajgjikoni. Do të aprovoni, po se të flisni. Në qëfë se keni dëshit të aprovoni. Në qëfë se zdoni, hamë për vete. Me qka me mlu, dishka që mos mi orë dhe i rabik? Pa shka se më? Nga ja bërë këtë shumë, nga ja bërë këtë shumë. Jo. Se? Jo, se nuk bandë. Okay, si duke të? A më provojnë me bërë? A më provojnë a bërë një atë kështë? Jo, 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 zbërë. Në është pa më bërë? Në provojnë, për zbësaj. Nuk shëndron, pra. Në bërë, në sëpse së shëndron. Po se bërë, ajo pjesë atë është si e ujshme. No. Kulloj atë, kulloj, bravo. Bravo, Donat, bravo, Donat, ti sa po ke bërë një kryeve për. Okej, okay, një pak. Mos të e prish, plako se... No, no, nuk e prish. Po kulloj e qikat edhe ja. Bo, s'ke nevoj që tjetë. Ah, bravo. Në të kulloj ujnë, prim. Bravo. Ujnë, të panë në... Pit? Ule dorën, ule dorën, ule dorën, ule dorën, ule, bravo. Tak, vëtum top. Hop. Qa hopo zëmë? Shumë mirë është. Se e shuj. Vazhdo. Na, bravo. Në shujën. Por foto këta? Në ujë s'ka për shumë. A, shef? Ti krejt? Ne ti bëjmë qevi meridianit. Na, meridianit. Na, zëmë. Me që të uknaqë. Ku të riksa? Ta fusim në... Ku të riksa? E, pret birë, në në toalet të një, to. Në ranë. E, e këmë së tosë të sisë. Në që më kesë kështë. No, no, shumë mirë. Mirë, shumë. Jo, shë kesë, jo, zishtë të shenë vje keqe. Po në shirë se mirë provojnë, ja. Super shirë. E ka vërtet, për zodin e malë, po. Po në shirë shumë e mirë. Nuk gjam bukur e di, po. Ska lidhje. Kush nuk gjam bukur? A më në mjaçi, a mjaçi pak kolibir për mendje, çu si. Ta vjo në ngrirje, jo, lum këtu. O Donald, pse mi kjo Donald, çive Donald që tu zboshive se më hoqë trurin. Ha. Po pra, pra. Mm. E kam vërtet, është mirë. Por po mos mos gënje kot toj pa. Për zotin po. Okej. Okay. Mos po merr erë bir me shtitë. Çfarë? Mos po merr erë ti në plastik ska. Po çfarë do bëj? Bëndo Afrikut. Mmm. Ku dalë më? Mshir me diçka. Si do ku do mshël këto? Ti na ka pak diçka më aty? Jo, po, po ne si pas i çeli këto. Vetë se kam kam ide se kom posa. Ko ti shaj pjesa këtu, shikon çik? Që lë këtu te te. Po, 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 po. Zemrat, se kam frik, sa më shumë po mbaj në dorë, sa më shumë frik kam se mos bjerit. Vaj, ajo është kripo, futen në frigorifer, çfarë po bonin tani? Po kam frik mos frigorifer me rënë kështu, ha? Nga krau te. Jo, jo, jo. Na. Pa vjen. Po më në mëmshë në një folie se folia sprek bir. Po prapë okay. Truse shat tek. Çto? 2 minuta, çka është 2 minuta? Bravo. Ha? Po asë ka dalë me? Super ka qështë. Ma më përqenë në shqenë në shumë, ha? Po e provoj pik. Një për qik piku të provoj. Ne ja, unë rronë gjithë, slasha si qik qa. Në pak, e dini. E ka në qa. E ka në vërtet, o mos e thoj kotë. Nuk e thamë unë, ta thamë unë. Ha? Dhe dha mirë. Se dush atë të mirë, si kurse keqë, po... Ma e më qika të... Një është vërtet e mirë, sinqerisht. Bravo, 10. Prej nesër ju bukën e bëni.